Zonja dhe zotrim, mirë mbrëma dhe mirë se vini, jeni me emisionin politika këtu në televizionin Globi. Sonte do të flasim për buxhetin e komunës së Gustivarit, konkretisht për propozim buxhetin e vitit të ardhshëm, të vitit 2021, i cili është në shqyrtim publik nga dita e djeshme. Sa është projekcioni i tij, sa mund ta të jetë i realizueshëm dhe i sinqertë, që përmendet për vitin e ardhshëm që do të ketë rreth 4% të rritje krahasim me këtë vit, diku rreth 18.2 milion euro. Sa është para parë të jetë për investimet kapitale, çfarë do të bëhet, sa do të shkojnë për përqind për rrogat e administratës, sa do të jenë blok dotacionet dhe si do të mund të realizohet i gjithë ky buxhet i cili parashihet që të jetë më i lartë se ky vit, duke pasur parasysh që edhe viti i ardhshëm do të jetë kohë pandemie dhe do të kemi zgjedhjet lokale. Për të biseduar për këtë çështje dhe konkretisht për buxhetin e vitit të ardhshëm të komunës së Gustivarit, në studio me mua është Gazmend Ismaili nga sektori për buxhet dhe financa pranë komunës së Gustivarit. Zoti Ismaili, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. Faleminderit ju për kohën që ndatë. Le ta fillojmë me një pyetje më të përgjithshme, le të themi dhe për të nisur këtë intervistë. Sa është projeksioni i buxhetit vitit të ardhshëm të komunës së Gustivarit dhe na jep ndonjë le të themi ndonjë detaj se ku do të vendoset theksi. Ok, planifikimi për vitin 2021 është që arka të peshohet dhe kun 18.2 milion euro, apo në denar 1 miliard e 120 milion denar. Para se të fillojmë me numra, kisha tash një hyrje të shkurtur në lidhe me përpilimin e buxhetit, të më thonë, buxheti përpilohet në bazë të dy ligjeve, ligji për financimin e veçeverisjeve lokale, si dhe ligjin për buxhetimin. Përndryshe, buxhetimi duhet paraqesë një përputhshmëri me misionin dhe vizionin e komunës, që është i paraqitur në planifikimin strategjik të komunës, ashtu që metodat i përdorim të ndryshme që të vim deri te një numër sa më i afërt realitetit se që të mundemi të realizojmë me përqindje sa më të lartë buxhetin në vitin e ardhshëm. Dhe kur themi që të realizohet dhe të jetë realista e buxhet, duke parë që dhe vitin e ardhshëm do të kemi pandemin që askush nuk e parashikon se kur do të shkojë, njëkohësisht kemi vit zgjedhor sepse do mbahen zgjedhjet lokale të vitit 2021, mendoni që keni para parë një buxhet të lartë që zor që do të realizohet? Edhe viti 2020, në cilin ende jemi, në fillim, kur është para pa ose planifiku buxhetin për vitin 2020, nuk kemi pas as pak informata që do të ketë një pandemi e tillë. Për sëri, ne deri tash kemi një realizim mbi 1 miliard denar të hyrave, në vitin 2020, i cili ka qenë, si pas me një vit ma i rënd, vit në të cilin nuk mund ishim planifikojmë shumë sende që kanë ndodhur. Do t'jap një mendim subjektiv ma shumë këtu. Unë e mendoj se në vitin 2021 parashojmë, në më tanë planifikimi është i realt, për shkak se veç janë disa zjedhje në lidhe me pandemin, në më tanë ne si Gustivar nuk paraqesim një përqindje të madhe ose nuk jemi ndo një faktor shumë i lartë në ekonominë globale, por kemi shumë bashkëvendës tonë që jetojnë dhe veprojnë jashtë Gustivarit, pikërisht në shtetet evropiane, të cilet realisht janë ato që e mbajnë këtë vend në pozitë të mirë ose në shëndetin ekonomik të them. Ne mendojmë që në vitin e ardhshëm do të kemi vizit ma të madhe nga bashkëvendësit tonë që veprojnë jashtë Gustivarit. Këto janë parashikime, sepse realisht edhe këto vit ne i pritëm ata, me gjitha do nuk erdhë. Unë në jetë jam pak ma shumë realist ka optimizmi, nuk jam pesimist. Andaj dhe buxheti duhet të parashikohet në mënyrë realiste. Mendoj se ki buxhet është. Realizimi i buxheteve në të kaluarën, mbi 90% në vitet të kaluar, ashtu edhe në kitë vit, në me thonë, deri tash ne kemi realizim mbi 95% të buxhetit e konsoliduar, është një tregus që
gjithmonë mundohemi që të planifikojmë një buxhet sa më real. Do të thonë realizimi në të kaluarën është treguesi më i mirë. Treguesi më i mirë në qoftë se do t'i hekim dhe ata dy ribalanse që po bëm gjatë këtij viti. Po ja ta hekim ribalansin e dy ribalanset në rast se marrim planifikimin e buxhetit për 2020 në fillim me realizimin e deri tashëm e te kalim 90%. Po pse u deshën dy ribalanse atëherë? Ribalansi i parë ishte i paqetërsueshëm për shkak se si thash edhe më para, në planifikimin e buxhetit për 2020, domethënë buxheti është planifikuar në fund të vitit 2019, nuk ka pas asnjë shenjë se do të ketë ndonjë pandemi që do të ndikonë aq negativisht në ekonominë globale, po normalisht edhe të ne. Ashtu që ribalansi i parë ishte më tepër ndryshimi i pozicioneve. Domethënë kishim disa shpenzime të cilat nuk ishin të parapamë. U rritën shumë shpenzimet për dezinfektime, për pastrimin higjienën publike ashtu me radhë. Domethënë ishte e paqetësueshme, mjetet të rededikohen në pozicione ku planifikoheshim që do të kenë më shumë nevojë për të tejkaluar pandeminë. Dhe i dyti pse u ndodh? I dyti është normalisht kur ribalansi i parë është planifikuar në fund muajit 6, edhe pse është votuar më vonë, por situata shëndetësore në momentin kur është përgatit ribalansi i parë, kishte shenja që pandemia do të stagnoj edhe do të kemi vizit po për të njëtit bashkë vendësit të që i përmendëm edhe ma parë. Fatkeqësisht kjo nuk ndodhi gjatë muajve të verës, ashtu që disa nga projekcionet nuk u plotësuan, ashtu që me ribalansin e ditë përsëritim deri në pozicion, do të thonë në rast se e shihni në përqindje nuk është diçka drastike. Për 1.1 miliard denar e kemi zvogluar në 1.07 miliard. Do të thonë në përqindje është shumë e ulët. Përsëri bëhet fjalë për përqindje duket pak, po me mjete financiare realisht nuk është pak, edhe më thoni pak se ku për çfarë shkurtesa kishte gjatë këtij viti. Ku shkurtuat mjetet? Do të thonë në pjesën e tirave kur bisedohet për buxhetin si zakonisht fillohet të shpenzime, që është e kuptueshme se qytetarët më shumë ju intereson se ku do të shpenzojnë jetët, mirë po në përpilimin e buxhetit të është e kundërta, ne së pari shohim ka do të ngrumbullon jetët, që pastaj ti bëjmë realizimin apo planifikimin e shpenzimeve. Kjo do të thotë që deri ka tetori, do të thonë e pamë se disa nga të hirat kapitale, së cilët priteshin që të realizohen gjatë muajve të verës, kur është koha më e përshtatshme për investimet në ndërtim, nuk ndodhen, ashtu që e zvogluam pjesën e të hirave në buxhetin themelor, cili normalisht reflekton edhe këto zvoglimet në pjesën e shpenzimeve. Më thonin pak sepse e shoh që për vitin e ardhshëm propozim buxheti i cili ndodhet në shqyrtim publik sërish ka që do le të themi parashikon të hyra burimore të komunës që do të kenë rritje, do të jenë të mira. Si do t'i argëtoni këto mjete në qoftë se vazhdon pandemia? Kështu ne si zakonisht në pjesë më e madhe ku administrata komunale është përgjegjëse kryesore janë në buxhetin themelor. Në pjesën e të hirave tatimore, do të thonë kemi një rritje vetëm nga 6% krahasuar me vitin 2020. Rritja më e madhe është në të hirat kapitale. Do të thonë, gjitha këto planifikime janë të lidhura apo një pjesë më e madhe e planifikimeve të hirave të rritja e të hirave kapitale, ku planifikojmë që të jetë difishimi të hirave. Ashtu si thash, disa projekte që nuk janë realizu nga qytetarët, më thënë ka në bastë të besedhe me qytetarët, me bashkësit lokale, do më thënë ka një interesim, do më thënë njerëzit përshkak pandemis kanë qenë pak të rezervu në pikpamjet të investimeve në ndërtim të objekteve. Ne shpresojmë dhe presim që ki ekspansion në ndërtimeve të ndodhë në 2021. Veç besojmë, shpresojmë, me gjitha të, po bijem desh me atë që thoni që do tjetë shumë realist bugjeti. Komplet planifikimi i bugjetit është në planifikim, do më thonë. Gjitha herë bëhet për planifikim.
edhe njerëzit të potencoj. Sa është realist planifikimi, mund të shohim në realizimin e viteve kaluar. Domethënë në vitin kur jemi në vitin maj i rënd në komunën tonë, është viti 2020, me punën, me situatën, me pandeminë, me COVID-19, e shohim se përsëri do të kalojmë 90% të realizimit të buxhetit themelor. Në qoftë se zgaboj, në shqyrtjen publik juve tha që vitin e ardhshëm kemi rreth 500.000 euro, jetë më tepër se sa këtë vit për investimet kapitale në komunën e Gostivarit. Nga ana tjetër, po të shohësh plan programën e zhvillimorit komunës së Gostivarit, e cila kaloi dhe në këshillin komunal, ishte një plan program me shumë projekte që parashiheshin atje, por nuk janë të kyçura të njëjtat në buxhetin e vitit të ardhshëm. Pse nuk korespondojnë këta të dhëna? Okej, do të filloj me programën zhvillimore, domethënë edhe pse përpilohet nga departamenti tjetër, jo nga sektori për çështje financiare. Përpilimi i programës zhvillimore shkon në bazë të kërkesave të qytetarëve, qoftë ato individuale apo në bazë të pas vizitave të ndryshme në përbashkësitë lokale. Çdo kërkesë është e vendosur në programën zhvillimore, por ja edhe në disa paraqitje të vetë kryetarit të komunës zotëri Arben Taravarit, është potencu që programa zhvillimore është shumë më e lartë se sa mundësitë e komunës. Është bërë një prioritizim i disa nga projekteve në programa zhvillimore, edhe ato projekte janë të kyçura në buxhetin. Kjo nuk do të thotë që projekte tjera nuk do të realizohen, për shkak se ne në buxhetin e themelor kemi kufizime për shumën maksimale që mund të parashojmë ose për vitin 2021. Ashtu që programet, projekte që ndrojnë në letër, në bazë të mundësive, do të realizohen mundësisht, varësisht prej mundësive që do të merren, do të jenë në vitin e ardhshëm. Mirë, tani kur thoni që kemi prioritet të projekteve, e di si vjen kjo, të themi ja, në Balin Dollu të kemi kanalizim, po në Turqan nuk ka nevojë. Çegranin do e lëmë pa rrugë, pa Forinë do bëjmë rrugë. Si bëhet prioritizimin e projekteve, sepse kjo është vërtet interesante. Bashkësitë lokale kanë kërkuar, ju i keni premtuar dhe tani nuk i shohim në buxhet. Sa i përket, kjo është një e katërt e mandatit, do të thonë viti 4, gjatë mandateve tjera janë bërë realizimet në vendbanime të tjera, ashtu që është pa që mos ngele asnjë vendbanim pa asnjë investim. Domethënë, i përmendët edhe vetë kanalizimet, do më thonë edhe në buxhetin, në propozim buxhetin për 2021, pozicioni ku ka edhe ma shumë rritje është pikërisht pozicioni për largimin dhe pastrimin në ujrave të sesë, apo kanalizim thjeshtë, ku kemi mbi 100% të rritje nga 2020. Kjo vjen si rezultat i investimeve në çdo vendbanim ku ka pas nevoj për kanalizime. Sa përqind atëherë të buxhetit parashihni, sepse 500.000 euro, gjysmë milioni euro më tepër se këtë vit investime në teren, në ndërkoj që shumë projekte mbeten, nuk kyçen në buxhet. Le të themi, për rrugë, sa ka nevojë Gostivari akoma të asfaltojë rrugë, sa u sjellë si duhet në vendbanimeve të Gostivarit. Në këtë shekull akoma flasim për këtë çështje. Fatkeqësisht. Fatkeqësisht. Do të thonë fatkeqësisht ka ende shumë vendbanime pa kanalizim. Fatkeqësisht ka ende shumë vendbanime pa ujqësjellës. Gjatë kësaj periude, në 2017-18-19-20, është mundu që të minimizohen mungeset e tyre. Se si thate dhe vetë, jemi në shekullin 21, ne ende flasim për kanalizim, për ja që kjo është realiteti i komunës sonë. Mirë, projektet më dha, qanë më presin qytetarët me buxhetin e vitit ardhshëm? Nga komplet shuma si e përmendët, dhe me thërë, nëbi 115 milion denar, dhe të shkojnë në investime kapitale nga buxhetit themelor. Nga kjo shumë, nëbi 90% janë investimet në ndërtimin objekteve të ndryshme. Kjo është pozicioni ku, dhe me thërë, hinë rikonstruimi, ndërtimi, rindërtimi i rrugëve. Rindërtimi dhe rindërtimi i kanalizacioneve,
përmendë edhe vetë, dhe më thonë vetëm në pjesën e kanalizacionit do të shkën bi 25 milion denar, për ujësielës do të shkën 10 milion denar, nga buxhetin themelor, gjithë një flasë për buxhetin themelor. Pjesën ma e madhe shkën për rindërtimin dhe riasfaltimin e rrugëve në qytetin tonë. Këta janë vetëm qytetin në komunën tonë. Në edhe me vendonime të rrasë. Kërkojnë gjithë se nuk është vetëm për qytetin, por ndryshe disa nga projekte që janë nga programa zhvillimore, thënë bi 20 milion denar janë bëhet fjalë për rindërtim të rrugëve mrenda qytetit dhe pjesë që është për vendbanimet të komunës jashtë qytetit. Ai leti cekimi një nga një. Kur jemi tek çështja e kanalizimit, më thoni pak cilët vendbanime, cilët qytetar, cilët banor mund presin që vitin e ardhshëm vendbanimet e tyre do të kenë kanalizim. Kështu. Pikë së pari duhet ta cekim se kjo është buxheti bëhet fjalë për pagesën, domethënë cash buxhet. Këtu bëhet fjalë edhe për pagesën e punëve që janë bërë tash. Në dimensionin që kanë mbetur pa paguar. Domethënë, nuk do të thotë që nëse një projekt nuk është i cekur në buxhet me emër mbi emër, si themi ne, nuk do të realizohet. Domethënë, për ta plotësuar kushtin për të qenë projekt në program zhvillimor, ka disa kritere që duhet i plotësona që të emërohet si program zhvillimor. Kjo do të thotë që nëse disa realizime, disa investime kapitale që nuk kanë emër mbi emër, nuk do të thotë që nuk do të realizohen, është janë disa programe ku janë të përgjithshme. Më thonë, atë është në rrasë se shkëm me programën profesionale, hajde ta them, JD0, është një program ku hinë të gjithë ndërtimet e rrugëve dhe rrugicëve pa emër ku. Por kemi edhe disa programe ku janë me emër me mbi emër. Ato që i di me emër me mbi emër, në thonë. Ok, një prej, në më thonë, janë kështu, hajde, asfaltimi rrugës Leningradska, është mbi afër 7 milion denar. Janë asfaltimi rrugës në Çaj, janë mbi 3 milion denar. Janë ndërtimi rrugës bloku urban 17, janë ndërtimi rrugës në Lagjën Kërapzdun, ndërtimi rrugës Boga Velanoski, ndërtimi rrugës Lagjë Piternica, ndërtimi rrugës Pavle Avramoski, ndërtimi rrugës me përkaton kanë fshatin Simric, në Çegran, në Turçan, domethënë këta janë disa si janë të emërut edhe në propozim buxheti. Të janë për rrugët, le të themi tani për kanalizimin. Çfarë, sepse, shikoni, zoti Ismaili, Komuna e Gostivarit vazhdimisht ka dalë dhe ka thënë që kemi bërë shumë punë në këtë drejtim, sidomos të çështja e kanalizimit. Tani, për këtë vit, çfarë parashyhet? A përfundoi çështja e kanalizimit, apo akoma kemi vendbanime të cilët ja, pasin kanalizimit? Ja, do të cekë një shembull konkret, rruga Beliçic, në rast se marim vetëm si rrugë, rekonstruimi rrugës Beliçic nuk mund të bëhet vetëm rekonstruimi rrugës. Në rrasë se bot, do të bëhet komplet me ujësjelës, me kanalizim dhe me... Dhe ju se i bëni sot rrugët kër i rekonstruoni, i bëni me të gjitha këto detaje që mos prikshen sërish të do rrugë? Mundon mi që ati ku nuk ka kanalizim që së në fillim, ja kemi një shembull konkret në fshatin Çajl, ku është bëhet edhe kanalizimi, edhe ujësjelësi, edhe pastaj si fazë përfundimtare vjen asfaltimi. Mirë, pyetja e fundit, më thoni pak për ujësjellësin, cilat vendbanime do të presin ujësjellës vitin e ardhshëm? Projekti kryesor do të jetë zavendësimi, domethënë zavendësimi i gipave, azbes që ende fatkeqësisht ekzistojnë. Pastaj janë disa projekte që domethënë ky projekt vetë se ka filluar, jeni edhe ju të informuar shumë mirë se bëhet fjalë për ndryshimin, ndrimin e gipave, azbes prej ke filtr stacioni, cili ende domethënë disa herë është përmend këtë filtr stacioni, a është në përdërim, a është përdërim me komplet përqindjen me kapacitetin të plotë ose jo, më thënë përfundimisht ajo do të përfundon këtë projekt, dhe disa, në më thënë, kjo është një projekt kryesor që planifikohet dhe bëhet në punën e ujësjellësive. Edhe pse, në, si thash, në programën për ujësjellës janë të dedikuar 10 milion denar, nga buxheti themelor, por këtu bëhet fjalë edhe për disa projekte. Domethënë, në rast se shikoni propozim buxhetin, pjesa e donacioneve është me një shumë të ulët. Por ne presim që të kemi donacione nga donator të ndryshëm, tash nuk mund t'i inkuadrojmë në propozim buxhetin për shkak se ende nuk ka
në shkrim kontrata zyrtar. Por pritet në pjesën e donacioneve që të ketë një rritje, më thonë nga Departamenti për Zhvillim Ekonomik Lokal, kemi informat që presin që të ketë mbi 1 milion euro donacione. Atësh, kjo ndoshtë do tjetë edhe një presh shkaqe, pse do të bëhet edhe një ribalans, dhe më thonë, e fillum besetën me ribalansët. Ribalansët nuk do në të të gjithmonë shkurtim në mjetër, për do njerë ka edhe zgjerim atë i ku ka nevoj. Mirë, unë e njësa me atë që në këtë vit kishim shkurtime, realisht, në të dy rebalanset paka shumë këshu duk, do flasim për çështjen e donacioneve dhe për të gjitha këto premtime do i shohin qytetarët vitin e ardhshëm se sa do të realizohen. Se jo, më lejo tani të bëjmë një shkëputje publicitare. Mirë, të ndërruar shikues, publicitet rikthehemi pas pak në studio. Qëndroni me ne. Akograd me Export Import Gostiva, kompani ndërtimore cilë ofron materialet ndryshme ndërtimore me kualitet të lartë. Në Akograd me mund t'i gjeni të gjitha materialet ndërtimore, si qanë, bloka, qimento, hekura armatur, tregera, stiropor dhe materialet tjera ndërtimore. Akograd me prodhon dhe përpunon gjitha elementet prej druri, për kulme e dysheme. Akograd me si përfaqësues general i firmës Mados nga Leskoci, ju ofron gjitha prodhimet e kësaj kompanije, si bloka, bloka energetik dhe tjegula. Akograd më është përfaqësues edhe i kompanisë Rapid Apatin që prodhon materiale për fasad, si kurse edhe i kompanisë më të mirë nga Sarajeva Bitumenka, që njëhet për prodhime të materialeve hidroizoluese. Si importues kryesor, Akograd më ofron material ndërtimor me çmime shumë të voliqme. Si rezultati punës së paloshme, çdo herë ofron çmime të ulta për materiale ndërtimore. Lokacioni rruga zona industriale pa numër. Akogradma në hyrje të Gostivalit apo në rrugën Sele Kostovski numër 53, pas rreth rotullimit të parë në lagjen Malarti, posedon edhe kurishtin e vet me hapësirë të madhe, ku mund të gjeni elemente dhe pajisje të ndryshme për shtëpitë juaja, gjyra dhe llaçe të ndryshme, materiale elektrike, hidrosanitare. Hekurishtja Akogradma është përfaqësues generali kompanisë gjermane me tabo. Ne ishim, jemi dhe do të jemi gjithmonë. Akogradma, 25 vite me ju. Mirë të ndëruar, teleshikuesi mirë i këthyër në pjesën e dytë të emisionit debativ politika, këtu në televizionin Globi, për të gjithë ju që ki qeni në këtë pjesë të dytë, flasim sonte për propozim bugjetin e vitit të ardhshëm të komunës së Gostivarit, me zotin Gazmend Ismaili, cili është me mono studio, nga sektori për financa dhe bugjet pranë komunës së Gostivarit. Zotin Ismaili, lam të çështja e donacioneve për vitin e ardhshëm, tha që do të keni gati një parashikim nga kolegët tuaj të zyrës për zhvillim ekonomik lokal, 1 milion euro. Çfarë parashihet me këto donacione të bëhet? Nuk dhe kisha pas që të flasë të emna konkret dhe projekte konkret pa më pas një dokument zyrtar, por bëhet fjalë gjithmonë, kanalizim ujësjellës rrugë. Në të më këtajon pikët fatkecishen dhe që mund të diskutojmë në komunën tonë.
Janë disa projekte që janë me rëndësi shumë të madhe për banorët e komunës, por le të qalojmë kohës kur do t'i kemi edhe dokumentet e nënshkruara, t'i prezentojmë konkretisht. Në ndërkohë që thoni që keni punuar vazhdimisht dhe ka pasur projekte, realizimet projekte, në qoftë se zgaboj, udhëtesia aktuale komunën e Gostivarit tha që e mori dikund me gati 4 milion euro borxh, në qoftë se zgaboj, realisht, dhe pushteti qendror pagoi rreth 1 milion euro borxh komunës, siç bëri me të gjitha komunat në nivel të shtetit. Tani aktualisht i bie që do të keni 3 milion euro borxh, në qoftë se keni paguar ose jo diçka, sa është borxhi aktual i komunës? Borxhi aktual i komunës është afër 3 milion euro. Duhet të potencohet këto që ne edhe pasi është morë komuna, me shumën e cekur të obligimeve të papaguara, në ndërkohë që ata në kohës në kanë mëri fakturat për punët e kryera në periudhën e kaluar, që ne vazhdimisht kemi normal. Së pari janë klasifikuar, janë kontroluar, e pas taj janë evidentuar në kontabilitet. Borxhi aktual është afër 3 milion euro borxh, që në këtë vitin e pandemis është edhe e kuptushme, deri diku, për shkak se nuk i kemi ndalë punimet, se normalisht ka pas opcion që mos rritet borxhi, mos punohet. Por ja, vendimi ishte që mos ndërpritën punimet, të vazhdohet me realizimin e projekteve, kjo edhe pse që kishë ndikon edhe të punëdhënësit në komunën tonë. Ja do të thoni pse. Në rrasë se interpresim punimet, kompanit nuk kanë shpresë edhe të punen, edhe do të marrin para. Mund të vjene deri të lëshimin dhe largimin e punëtorve nga puna. Në këtë mënyrë, mendimi jonë kanë qenë që të vazhdojmë me realizimin e projekteve, që është një shpresë deri te punëtorët e kompanisë vendore, që realisht po, kemi për të dhënë pare, por ata do t'i marrin parat. Ashtu që vazhdimisht i kanë mbajt punëtorët në punë, nuk ka pas largime. Këtë më thënë, kja ka qenë një vendim që të provojmë, të ndimojmë në këtë mënyrë ekonominë e vendit. Edhe pse mundësit e komunës janë të kufizuara. Në rrasë se kemi të hira ma të ullëta, a ka pas të hira ma të ullëta, nuk ka ndo një opcion tjetër përveç se huazimit nga marja e kredive, që është me kamata, me kostë shtesë, ose me një bashkëpunim të mirë me realizusit e projekteve që ti kemi obligim firmave që gradualisht do të paguar. Vitin e ardhshëm për buxhetin, vitin e ardhshëm për të gjithë, thotë që parashikoni do të ketë huazime sërish? Tash për tash kemi vetëm planifikim vetëm një huazim, i cili prej vitin 2018 vazhdimisht përsëritet, bëhet fjalë për një shumë për 9.5 milion denar. Ja edhe një sqarim për çfarë bëhet fjalë. Domethënë është një kredi apo kontratë për kredi e cila është nënshkruar në 2016, është për realizimin e projektit e urës mbi lumin Vardar. Një pjesë prej 14 milion denar janë realizuar në momentin e nënshkrimit të kontratës, kurse pjesa e mbetur nga 9.5 milion denar afërsisht mund të realizohen në rrugë mas kompletimit apo përfundimit të projektit. Edhe ju e dini se disa herë ka qenë kjo temë, ka pas të mos marveshe në mes të realizusit e projektit dhe mbikëqyrësit, ashtu që ne si komunë nuk kemi pas hapsir apo dokumentacionin e përfunduar që të mund të marim pjesën e mbetur për një projekti cili është realizuar në 2016 për ka fillu të paguat prej dhjetorit 2017. Ashtu që kjo është pjesë e mbetur e asaj kredie, ku ne planifikojmë të realizojmë në vitin e ardhshëm. Do mbulohet vitin e ardhshëm me këtë huazim, i gjithë ai borxh që bëhet fjalë për urën e re në qytet? Po, do të thonë një pjesë normalisht përveç huazimit nga 9.5 milionë denar,
Nga buxheti themelor duhet të intervenohet me një shumë prej mbi 5.5 milion, varësisht prej kursit, si do të shkonë, do të thonë 5.3 deri 5.5 milion denar nga buxheti themelor për përfundimisht të mbaronë puna e atij projektit urës mbylimin vardar. Ashtu. Si zakonisht në për komunat në vendin tonë, ka shumë punësuar, realisht, administrate së të ngarkuar, dhe buxheti thuaj se krye këpuç shkon për pagat e punonjësve në administratë. Si qëndron situata në këtë drejtim në komunën e Gostivarit, sa përqind të parave do të shkojnë vetëm për pagat e punonjësve? Kështu, në rast se bisedojmë për buxhetin themelor, është të planifikuar tek 54 milion denar për pagat. Që në përqindje vjen që të vjen afër 17.5% nga buxheti i planifikuar për 2021. Këtu hinë komplet pagët, të me thënë pjesa maj madhe normali është për administratën komunale, ku shkon me 54 milion denar afërsisht, apo 86% nga pagët dhe kompenzimet nga buxheti themelor shkon për administratën komunale, një pjesë qëtër prej afër 10% për këshillin e qytetit, pas të avin kryetari i komunës dhe zjarë fiksit. Të dyshe të potenceje dhe këtu këtë zjarë fiksit, një pjesë shpenzimeve për paga dhe kompenzime për zjarë fiksit mbulohet nga Ministria e Mbrojtjes, por nuk mjafton, edhe pse, në më thonë, numri i zjarë fiksëve realisht duhet të rritet, se në timi banor duhet të ketë një zjarë fikës, në rrasë se e marim registrimin e fundit ku kemi mbi 80.000 banor, do më thënë, ne duhet të kemi mbi 40 zjarë fikës të punësuar. Fatkecisht, ne kemi 31 zjarë fikës të punësuar, prej të cilëve vetëm për 15 marim dotacion nga Ministria e Mbrojtjes, pjesa tjetër paguhet nga buxheti themelor. Kur jemi të dotacionit që i përmendët, sa është përqindja e tyre vitin e ardhshëm? Blok dotacionit participojnë me mbi 63% nga buxheti i konsoliduar, apo mbi 706 milion denar. Pjesa më e madhe, buxheti që i vjen. Po, e më thënë, 63% të buxhetit vjen nga dotacionit. Të është këtu duhet të cekë gjithë se shtu se 92% nga dotacionit që i pranojmë shkojnë për paga dhe kompenzimet. Ku? Normal, të punë në arsimin fillor, të mesëm, qërët dhe si ceka dhe më para zjarë fiksit. Në më thënë, ngelin vetëm afer 7% para, cilët duhet të shfrytëzohen për shërbime tjera, apo shpenzime operative, në të gjithë shkollet fillore të mesme, qërët dhe zjarë fiksit. Absolutisht nuk mjaftojnë të mjetët, se për atë shkak gjdo herë, participot edhe intervenohet nga buxheti themelor, që të mundën këta institucionet funksionojnë pa ndërprerje ose pa probleme. Vetë komuna nuk mund të kërkoj që të rritë dotacionet? Ose nuk di se si t'i planifikojnë pas taj, nuk di se si shkon kjo pun të buxheti, me gjitha të më duke që diçka që nuk shkon, realisht në qoftë se kemi nevoj dhe paras kemi, qëfar ndodhë? Shumë thjesht përgjigje është intervenoni ju nga buxheti themelor, kjo është përgjigje nga ministria. Në thonë, para di javësh, patëm një takim me Ministrinë Arsimit, ku na informuan që blok dotacionet e vitit 2021 nuk do të ndryshenjë nga vitit 2020. Imaginoni, të shëngelin në shumë, do të flasë në shumë absolute. Nga qithë dotacionin, bi 706 milion denar, vetëm 54 milion denar ngelin për t'i shpërndaj apo për t'i për shpenzimet të rjesë. Këtu hinë nëzemje qëndrore, këtu hinë transportin nëzemës, kur ka, këtu hinë mirë majhë objekteve, rima, mjetë kancelarike, dhe mesin të gjitha këto duhet të mbulohen me 54 milion denar. Shpenzimet kapitali, imaginoni, nuk ka hapsir me këta mjetën në të mundëna të investojmë në përshkolla. Për atë shkak, për vitin 2021, nga buxheti themelor, për investimet kapitale, në arsim, fillor dhe të mesëm, janë dajtë nëbi 22 milion denar para. Nga buxheti basi komunës? Nga buxheti basi. Edhe pse, obligimi primar për investimet kapitale i bje ministrisë. Arsimit nga buxheti themelor në gjithmonë investojmë, apo intervenojmë që të mund të përmesonë kushtet në shkollat ku jetojmë.
kemi një shembull konkret në e kemi pullazin e shkollës fillore Kocetelç. Tash kemi edhe një shkollë në Çegran e cila gjithashtu ka probleme me çatin. Janë bërë disa projekte, do të thonë në rast se tan kon kërkohet nga ministria të intervenojë, por jemi pak skeptikë, është më mirë të ndajmë nga buxheti themelor. Në rast se intervenohet nga... Në qoftë se zgaboj, kaloj një amendament në propozim buxheti në vitit tashëm në nivel qendror për shkollën e Çegranit, do është ajo fiks me mjetët që i kërkuat ju, gjysma e tyre u mirat në të pak të nkaloj amendamenti, tani sa do realizohet vitin tashëm, të shpresojmë të realizohet. Të gjithë nuk e dim. Do të ishte mirë të realizohet. Në me thanë, publikisht do të kemi, do të themi edhe këtë. Praktikisht, në rast se vjen në ta mjetët, pse jo. Do t'jenë të mirë se ardhurat të gjitha investimet apo për krahje e niveli qendror. Në periudhën e kaluar nuk e... Në sa përqind niveli qendror, le të themi, participon vitit e ardhshëm për projekte që kanë për para paju? Realisht, deri tash ne në buxhetin, në propozim buxhetin e 2021-shin nuk kemi inkuadru asë një transfer përveç se transferin e TVSH-s, cili është obligim. Se? Ja se praktika të regon se nuk realizohet. Në më thënë, përveç se këthimit e të vëshës për qindës se është obligim ligjar, edhe atë duhet të cekët edhe kja që për vitin 2021, shuma që dhe të na transferohet nga nivelli qendror në emër të këthimit e të vëshës, është ma e ullet së 2020-ës. Në rrasë se pitni pse, nuk mund t'ju apërgjigje fatkecisht se ne nuk kemi informatë sa ka qenë inkasimi apo realizimi të hirave në TVSH-n, thjesht në letrën qarkore që kemi prej nga Ministria e Financave, na informojnë se mund të planifikoni shumë të caktuar që do të jetë si transfer nga niveli qendror në emër të këthimit të TVSH-n. Po ju nuk kërkuat sqarim nga Ministria? Nuk ka dhe një sqarim. Në më thonë, kështu, se ta që të kemi ndoshta në fillim të përpilimit të bugjetit... Gjitha kjo që thoni ju tani imbetet bara si kur ata nuk dëshirojnë, pa me gjitha të nuk djetë ju, a keni kërkua, pra da ju vjes, kërkua një stjarim pse e kam bërë të gjithë? Me liqë të regot se përqindja e cila këthet është përqindja nga realizimi i pagesëve të vëshës. Qasjes sa ka qenë inkasimi të vëshës në teritorin e Komunës e Kustivarit nuk e kemi. Kush duhet ta ketë këtë përqindje? Duhet ta ketë të shpirtje në vend, domethënë ka disa transferime ku neve vetëm na informojnë, se do të ndodhin, edhe në cilin shumë do të ndodhe. Po jo edhe metodologjia se si ka ardhëria e shumë. Kjo vjen, domethënë, në fillim të përpilimit të propozim buxhetit, komplet planifikimi i buxhetit fillon realisht, duhet fillon me 30 shtator. Me 30 shtator të vitit aktual, duhet të kemi një letër qarkore nga Ministria e Finanse me instrukcionet për përpilimin e buxhetit e vitit të ardhshëm, gjithashtu me shuma konkrete sa do të jenë blok dotacionet për arsim fillor, arsim të mesëm, çerdhet dhe si arfiksit. Janë në formë tabelare, edhe jemi paraktit krim faktisht. Kjo është shumë që ju mund të planifikoni për buxhetin e vitit tash. Këtu mbaron informimi. Çfarë ndodhen, si zakonisht kjo letra me instrukcione, edhe pse obligimi ligjor është me 30 shtator na vin, neve na arrin letra me 7 tetor me numra apo informata jo të sakta. Konkretisht për vitin 2021, informatat përfundimtare për shumën e blok dotacioneve, si dhe këthimin e TVSH-s, apo transferin nga nivelli qendror në emër të këthimit e TVSH-s, në ka arrit me 7 dhjetor. Realisht, atër duhet ne të fillojnë me përpilimin e buxhetit. Mirë po ja, në rrasë e marim si 7 dhjetor, të atë kur do të fillojnë të pregadisim buxhetin, realisht nuk do të kishim pas kohë që të përpilojnë buxhetin, të publikojnë, për shqirtim të qytetarëve dhe të kemi një debat publik. Ashtu që përpilimi fillon më herët, por me numrat që ne pastaj i modifikojmë kur në vinë
forma e përfundimtare e me shumët konkrete për... Mirë, ke një të dhënë, kjo ndodhë vetëm në komunën e Gostivarit, apo kështu ndodhë dhe me komunat tjera? Si zakonisht ndodhën edhe në komunat tjera, më thënë nga kolegë që i kemi në për sektorin e finansëve në komunat tjera, kjo është praktik që ndodhën edhe në komunat tjera. Sa përqind këthejnë nga të vëshuja komunat e Gostivarit? 3% është përqindje që kthehet, kjo është tash një temë ndoshta e veçantë ose tjetër, por do të jemi shkurt. Me decentralizimin, domethënë besedohet gjatë kohës, domethënë një periudhë gjatë që besedohet që kjo përqindje të rritet, që të rritet kapaciteti financiar i komunës. Domethënë me rritjen e përqindjes të kthimit të TVSH-s në komunat, realisht rritet kapaciteti fiskal. Bisedohen shumë përqindje që cilët planifikon, por ende kur qohen nga diçka konkrete. Më thonë, kjo është diçka që do të ta përmisone shumë gjengjen financiare të komunave, kur do të bëhet rritja e përqindjes së kthimit të TVSH-s në komunë. Pra, vetëm 3%? Pa. Kjo do të qëtë shumë pak? Realisht, në nivel vjetor, ja mund dalim edhe me numër, në afërsisht 80 milion denar në nivel vjetor për komunën e Gostivarit, është shumë që kthehet nga TVSH-ja e inkasuar në komunën tonë. Kjo do të thotë që ju pak mund të arrini që të inkasoni TVSH këtu në qytet? Ne nuk e inkasojmë TVSH. Do të thënë komuna nuk ka nuk në ndikon të inkasimit. Të vëshën paguat në përmjet fakturave dhe ne nuk kemi qasje se sa ka qenë inkasimi në vitin e kaluar. Ne kemi informat nga Ministria e Finansës se në vitin 2021 do të keni kitë shumë si këthimit të vëshës i ndarë në muaj. Apo dhe kun 6 milion denar, 6.5 milion denar në mujore. Nga jo që ndëgjova, pjesa dërmuese e bugjetit, shkoka për paga, për administratë, mësim dhënës, zjarë fikës, sa mbetit përqindja investimeve konkrete, kapitale në teren? Nga bugjetit themelor, gjithmonë të referonë, që bugjetit themelor sa e është pikë referimi për suksesin ose mos suksesin administratës. Shpenzimet kapitale participojnë me 32% nga bugjetit themelor. Në më thonë, janë planifikuar që të participojnë 32%. Ose në shumë absolute, bi 115 milion denar. Afërsisht 10 milion euro. Si ekonomist, me sinceritetin më të madh, është mjaftë kjo? Në rast se i shifni kërkesat e qytetarëve, as 10% i kërkesave. Nuk mbulohen. Mirë po, kapaciteti fiskal, për momentin, i komunës tonë, është afër në mes 5 dhe 6 milion euro. Më thënë, kjo është kanë të hirat që planifikon edhe që realizohen vite me radhë. Vitin e ashëm në presim që të ketë një, edhe pse kemi planifiku me 5.8 milion euro, apo 357.5 milion denar, sinqerisht dhe kisha pas qef që në ribalansin e radhës të bisedojmë për rritjen e bugjetit themelor, edhe pse këtu kemi disa pikë pyetje, për shkak se në planifikimin e bugjetit themelor, jemi të kufizuar sa i përket shumës maksimale që mund të planifikohet. Për të arrit, apo për të te i kaluat shumën maksimale që është e caktuar me ligj, ne du të kemi dokument të shkruar, shpresojmë se do të kemi mërenda vitit 2021, dhe më thënë, nuk mund të parashikojmë, të planifikojmë bi shumën e cekur, pa më pas dokument të shkrut, cili mund tjetë, në më thanë, ose transferin nga niveli qendror, që sinqerisht me ndoj se nuk do të ketë, ose diçka qeter që do të ketë me realizimin e ma tepër të hirave, se sa, më thanë, në periudhën e caktuar, do të kemi ma shumë realizim të hirave, se sa është planifikuar, kjo do tjetë një prej opcionëve që do të kërkojmë rritjen e bugjetit themelor. Mirë, do e shohim të gjë se sa ndodhet realisht. Më thonjë pak sa projekte, investime kapitale, vitin e ardhshëm, parashini me bugjetin
vitit tjetër dhe sa mund tjetë vlera totale e tyre? Që parashini që tani? Vlerën e përmendet, dhe me thënë, bëhet fjallë 115 milion denar. Në investimet kapitale, dhe me thënë, hinë, bi 90% janë për objektet të tjera ndërtimare. Këtu hinë, dhe me thënë, edhe ndërtimi parqeve, ndërtimi i deponisë, ndërtimi i ujësjellësit, ndërtimi i kanalizimeve. Dhe me thënë, është një zërë bugjetor, ku hinë ma shumë objekte të tjera. Në rast se shkojmë me radhë, do të thonë investime jo në dhëmjete jo financiare, do të thonë këtu bëhet fjalë për ekspropriim i tokës në rast se bëhet hapja rrugës ose këtu ka me 5.2% participim. Blerja e mobilesh është një pozicion më i ulët me 500 mijë denar planifikim për vitin tashëm. Do bleni me mobiljen ko pandemi 500 mijë denar. Nuk më lejove ta mbaroj, domethënë e disha se do të ketë këto një koment. 500 mijë denar në blerjen e mobileve hin edhe bankat shkollore. Do t'ja vidin. Ashtu si thash, domethënë ata hin në mobilje edhe pse ne i dim si banka shkollore, por në planin kontabël i evidentojmë si blerje mobilesh. Unë e di që propozim buxheti realisht bëhet nga kryetari i komunës. Çfarë ka para paraj për vete për vitin e ardhshëm? Zoti Taravali, sa do i ketë argjinat? Ja tash ja merë cekët edhe ju që ne jemi përpilus, prezentues është kryetari, edhe për vitin 2021 vazhdojmë me zvoglimin e shpenzimeve të planifikuara në programën kryetari komunës. Dhe me thënë, për komplet programën kryetari komunës, ku hinë edhe rogat edhe pagat kontributet, janë para pa 5.9 milion denar. Sa është shumë ose pak, ja të mërë një pikë referimit 2014, ku kjo shumë ka qenë 16.7 milion denar. Ka rënë nga ti 11 milion? Gradualisht, dhe me thënë, keni qenë dëshmitare dhe ju, kur tanë konë kemi thënë se ka shkojmë në zvoglimin në kostove jo produktive. Mira, ma pozita këshu nuk thot. Po të shikosh dokumentet që i nëzirej në përjetet sociale, ata nuk duket këshu. Ja, unë do t'ju referoj të vefaqe e komunës, ku janë logaritë përfundimtare, si dokument oficial, zyrtar, përveç logarive përfundimtare, atë keni edhe disa, më thonë, shpenzime të vetë kryetarit e komunës, ishte një polemik këtu, por ja, edhe pse nuk është obligim ligjor që kryetari i komunës të nxjerrë shpenzimet personale, kjo ligj ka vlerë vetëm për funksionerët e niveli qendror, para dhe dështek, i keni në një formë shumë të qartë, në formë tabelare, të Excel të thjesht, shpenzimet që i bën kryetari i komunës për nevojt personale. Sa i përket aty e kini edhe në vefaqen e komunës, përveç llogarive vjetore, në baza mujor, i keni një qasje deri të hirat e realizuara dhe shpenzimet e realizuara në baza mujore. Dhe me thënë, për çdo muaj, e bëjmë update tabelën edhe çdo qytetar në shumë një mënyrë transparente dhe në mënyrë shumë të thjeshtësuar, që të kuptueshme për çdo njërin, me një shikim të shohë se sa ka realizim të hyrave dhe të daljave në komunën tonë. Kjo praktikë është nga viti 2018, i keni çdo vit me radhë. Mendoj që me transparencë komuna Gostivarit ka një, nuk e di është ligj, apo një programi atill që ka aplikuar që më herët, dhe çështja e transparencës e kërkon që gjitha këto të bëhen të ditura. Por fjala është sa jemi realist në atë që po prezentohet. Dokumentat që paraqiten në vefaqen janë dokumentat zyrtar. Domethënë, llogaria vjetore është llogaria që dorëzohet edhe, domethënë, votohet në Këshillin Komunal edhe dorëzohet në Ministrinë e Financave. Nuk mund të ketë di pal dokumentesh. Domethënë, dokument më zyrtar se llogaria vjetore. Po kështu si shtoni ju, zoti Taravari, pas ka ullë dhe rogën e ti. Se besoj që kanë dhëtë kjo gjë. Jo, roga... Roga të janë 10 milion euro, 11 milion denar më pak. Këtu bëtë fjallë për disë të shpenzime tjera, do me thonë,
nuk isha dash ta bëjmë tash detajisht ku kanë ndalimet, por në çdo zër ka, domethënë prej ke shërbimet e madhe dhe shërbimet, domethënë në grupin klasor, në grupin 4D, tash kontabilistët me siguri do të kuptojnë më mirë pak. Mirë, po unë se kuptova dhe sigurisht do të shikoj se çfarë. Këto madhe dhe shërbime janë sa i përket rrogës, është e përcaktuar me ligj dhe ajo është ashtu si është. Mirë. E kemi edhe shumë pak kohë në dispozicion, dua të mësoj diçka rreth pjesës së tjetër, le të themi sport, kulturë, kështu me radhë, çfarë parashihet në këtë drejtim, nga sa përqind, ja, le ta fillojmë me kulturën për vitin e ardhshëm, parashë buxheti i vitit tjetër. Në programin e kulturës janë parapat diku 1% nga buxheti themelor, apo afërsisht 3.5 milion denar. Në programin për sport dhe rekreacion kemi 10 milion denar të parapame në buxhetin themelor. Por këtë do të kisha desh që të ndërlidhëm që programa për kulturë. Domethënë, përveç se ka program e veçantë për kulturë, kemi edhe mjete që janë dedikuar për transfere deri të organizatat që qeveritarë. Dhe me thënë, afër 16.9 milion denar, janë mjete që janë të planifikuar të argjohen si transfere deri të organizatat që qeveritarë. Do të ketë shpalje nga komuna, do të konkurojnë organizatat që qeveritarë nga sferat të ndryshme. Dhe me thënë, jo vetëm 3.5 milion denar si janë në kulturë, por në rrasë se dhe një organizat që qeveritarë fiton dhe një projekt në sferën e kulturës, normal që edhe ajo do të finansohet. Këtu dyshe të potencojë edhe një program të ri që kemi këtë planifikuar për vitin 2021, është Këshilli Rinor, për të cilin janë ndarë 1.2 milion denar, apo... Në fakt, Këshilli Rinor pushoi gjatë kohës suaj, sepse ai ishte aktiv. Tash, është aktivizu, edhe janë ndarë 1.2 milion denar, për realizimin e 10 projekteve nga sferët. Pse vitin e fundit u reaktivizua Këshilli Rinor? Vota? Ajo është pyetje që ndoshta duhet t'i parashtrohet dhe ku që e të gjë sektorit finansat. E besoj. Dhe në sferën e çështje sociale, ka diçka? Këtu kështë të ashtë vetëm të cekje dhe mbrojtjën ambientit gjithësor. Dakor, pa. Është një program i cili kohet të fundit është shumë aktual. Ne në planifikimin, në propozimin e buxhetit të 2021-shit, si programi veçant janë të ndara, kanë qenë të planifikuara praktikisht 2.7 milion, por me disa sugjerime nga debati i sotëm, do të bëhet një rritje e vogël aty. Në më thonë, afër 3.7 milion denar janë vetëm si program drejt për drejt cili është në mbrojtjen e ambientit gjithësor. Por, këto nuk duhet t'i harrojmë edhe disa investime tjera që indirekt ose direkt luajnë rolin e mbrojtjes së ambientit gjithësor. Këtu do kisha potencu gasifikimin që përsëri planifikohet në 3 milion denar, që është një pjesë ku mund të llogaritet si mbrojtja e ambientit gjithësor. Largimi dhe pastrimi i hyrrave të zeza, do të thonë gjithkund në botë edhe kjo hin në pjesën e mbrojtjes së ambientit gjithësor. Higjiena publike, shëmbrojtja ambientit qetësor, ndërtimi i deponive, apo investime kapitale në... Si jemi duke reguluar një deponi që e kemi, po... është një çështje tjetër, por ne nga buxheti themelor, atë sa është, kemi ndajt 1 milion denar për investime kapitale në ndërtimin e deponis. Gjithashtu e kemi mirëmbajtja dhe ndërtimi i parqeve dhe hapsireve të gjelbërt. Edhe ajo logaritët si mbrojtja ambientit qetësor. Në rrasë si përmredim qitha këto si ceka, vim dhe një shumë në 60 milion denar e parapamen në buxhetin e ashen që direkt ose indirekt luajnë rolin për mbrojtjen e ambientit qetësor. Zotë Ismail, unë të falenduroj vërtet për kohën që ndanë dhe për gjitha këto sqarime që dhatë për ne dhe për të lëshikuesit, dhe që presojmë paka shumë që do të kenë tani edhe ato më të qartë se çfarë parashë Komune e Gustivarit për qytetarët dhe për qytetin në përgjithësinë, qëfar në cilin drejtim do vendoset theksis dhe qëfar mund presin ato si investimi kapitale për të mirë, le të themi, për përmirësuar cilësinë e jetesës së tyre. Edhe njërë falënderit për aftesën, shpresoj për një kohë relativisht të shkurtër të kemi cekta gjitha, apo s'pakti pjesën më të rëndësishme të planifikimit të buxhetit. Falënderit edhe një herë për të gjithë përgjigjet dhe për kohën që ndatë.
Mirë të ndëruar të lishikues, unë ju falenderoj dhe juve për kohën që ndarë dhe që ishit bashkë me ne. Ne do të takojmë sërish javën e ardhshme të premten me fillim në ora 20. Deri atëherë, mirëmbrëmje.